Klithma ndaj mëkuturisë mjekve. Mos keni frikë drejtsin, por Perëndin, nga Leonard Vizi. Skandali fundit e onkologji ku tregoj edhe një herë mëkutrinë mjekve që bëjnë para me thas në kurrizin e cëmurve me kancer. Sa do buri fort të jesh, i kapur pas kodesh që të kuadratojnë të mbash mustaqe, kobure në brez, vezme me fishek mbi shpatulla, kalashnikov në qafe, ta kesh këmbëzën për të shkrepur topin, pa aq sa matu gruta, kur shkon te mjeku, qëndron gati tu, por me gjunjë të këputur, më shumë se para komandantit të divizionit. Dhe është gati që ky burr zamani ta bëj çiçi në brek kur mjeku t'i jap mandatin se nuk i ka punët hiç mirë me shëndetin. Dhe sa më i keq është lajmi kur të thotë se as më pak e as më shumë, por ke një kancer. Mos e ke gabim, doktor? A ti përsëris dhe një analizat? Jeta ka treguar se aty të laget barotjet bie kallashin nga dora. Nga ai çast, mjeku të duket si perëndi. Vetëm nga ai ke shpresë. Dhe kapesh pas bluzës së tij si i mbytur pas valve të detit. Dhe kur je në ditë të tilla, është vërtet që vetëm dy personazhe mund të të bëjmë punë të lehtësojmë barrën, Perëndia dhe mjeku. Dhe, po vuri dorë Perëndia, për mira për keq, u bitis puna. Ndaj të mbetet mjeku, por, kur mjeku është batakçi, punët shkojnë dhe më keq. Një pjesë jo e vogël mjekësh, e kanë harruar betimin e Hipokratit, ose asë që e kanë bërë fare atë, për ndryshe nuk ka se si shpjegohet që mjeku ka zënë vendin e gjelatit. Por së fundmi na u bë ditur se një grup mjekësh e ndihmësat të tyre na luani një lojë lotoje në kurrizin e pacientëve të sëmurë me kancer. Hidhe prit, dhe ata shkretët, bridh lart e poshtë sipas interesave të mjekëve. Vetëm se e duan jetën dhe kanë gjithmonë shpresë. Po me këta lloj mjekësh që bëjnë ping-pong me ty, ne numërojmë paratë se sa operacione duan me kap pushime të Maldive. Duhet ta urresh jetën dhe t'ja heqësh vetes që të mos katandisesh deri në atë pikë sa të heqin prekët e kanotjerën. Si të ka i skeqi e stradës të Shkotrës. Bame u ba biznesmen, i thosh kandidati për afarisë në punësit të shtetit që do t'i jep të vullën, duke ma heq pullovrë dhe më pantalonat. Meri dhe këto, se s'më kam bet ma gja. Dihet që kanceri është një sëmundje e rëndë. Dhe shqyqyr që shkenca ka ecur aq sa një pjesë të shëroj plotësisht dhe një pjesë tjetër ta mbaj të presuar që të mos eci për para. Por e gjithë lufta ka goxha kosto, jo vetëm financiare, të cilët i vuan pacienti. Kse kostu i shtohet dhe humori i mjekve që vëmë paste me sëmundjen e tyre. Tani këta mjek ose besojnë se janë imun dhe kancerit dhe ai do t'i falë me qënë se janë të fushës dhe ja din hilen punës, ose janë halabak dhe mendojnë vetëm fitimin e shpejt. Po se çfarë ndodh më pas, nuk ka ndonjë problem për të shqetësuar. Mjekësia në Shqipëri përballet me një sër problemesh të mëdha që ndikojnë në cilësinë e kujdesit shëndetësor dhe shëndetin publik në përgjithësi. Disa nga problemet kryesore përfshin mungesën e financimeve të mjaftueshme, largimin e mjekëve dhe infermierëve, infrastrukturën e pamjaftueshme dhe korrupsionin. Rastet e kancerit janë në rritje në Shqipëri, duke bërë që pavioni onkologjisë të përballet me një numër të madh pacientësh që kërkojnë trajtim të specializuar dhe të zgjatur. Faktorë si plakje e popullsisë, ndryshimet në stilin e jetesës dhe ndotja mjedisore kontribuojnë në këtë rritje. Në disa raste praktikat korruptive dhe tregu i zi kontribuojnë në shpërndarjen e medikamenteve të skaduara. Disa subjekte farmaceutike mund përpiqen të shesin medikamente të skaduara për të minimizuar humbjet financiare ose të përfitojnë nga mungesa e mbikëqyrjes së rrept. Kjo është e papranueshme dhe kërkon masa të forta ligjore dhe administrative për të parandaluar dhe ndëshkuar këto praktika. Korrupsioni mbetet një problem i madh në sektorin e shëndetësisë në Shqipëri. Rrushfetet dhe praktikat korruptive në shpërndarjen e fondeve dhe burimeve janë të përhapura, duke penguar shpeshherë përmirësimin e sistemit dhe uljen e besueshmërisë së publikut ndaj institucioneve shëndetësore. Pacientët shpesh duhet paguajnë në dorë për të marrë shërbimet cilësore, çka rrit edhe më shumë pabarazitë dhe ndjenjën e padrejtësisë në shoqëri. Problemi me aparaturën e kobaltit tregoi edhe një herë shkallën e makutrisë së një pjese të personelit mjekësor. Aparatura nxjerr jashtë përdorimit dhe e lën në një cep të spitalit që rrezaton në vazhdimsi, ajsa shkaktoi një ushtri tjetër sëmurësh me kancer. Trajtimi i sëmundjeve me linjë me kobalt ka qenë i përhapur mes vitit 1960 deri në 1980, por prej shumë vitesh ai është hequr nga qarkullimi. Në Shqipëri, procesi vazhdon akoma. Duket se të avancuar jemi në këtë fushë. Dhe ai, nga një makineri që shërbente për të mëkumbur pacientët, tani më është kthyer në një makineri që shkakton pacient pafund. Duket që Zoti ka ligjet e veta të ndryshueshmërisë. E ne nuk kemi as kushit të ndërhyjmë të ngatrohemi nëpër këmbë. As mund gëzohemi nga fakti që mjek xhelat janë bërë viktimë makutrisë dhe idiotësisë së tyre. Sepse idiotësia e mjekëve të onkologjikut për nxjerrjen jashtëpërdorimit të aparatit kobaltit i është kthyer me të njëjtën monedh. Duhet pasur parasysh se aparati kobaltit është një makineri e viteve 60 dhe mjekët mirë kanë bërë që kanë nxjerrë jashtëpërdorimit, por mjekët duhet ta dinë kaq që aparatura e kobaltit qëndron në një bunker hermetik për të shmangur rrezatimin, sepse ai është gjithmonë i rrezikshëm. Dhe kur është i fjetur, ndoshta nuk e dini, do të thoni ju, se kjo është punë specialistësh rrezatimit. Por a e dini kur ka ardhur aparatura e kobaltit në Shqipëri?
Ajo është një teknologji e viteve 60 të shekullit kaluar. Për herë të parë me të fjalshin kobalto therapy. Unë personalisht jam ndeshur teksa në vitin e largët 1980, aso kohë e vetëm 12 vjeç. Lexoja në faqet e romanit Dimri i vetmisë së madhe të Ismail Kadares. Ai ka një personazh mjek i cili kishte dëshirë të shkruante një libër me titullin e thjeshtë sipas autorit, Kronika e aparatit kobaltit. Dhe ja çfarë shkruan mes të tjerash Ismail Kadare, gjë e cila më ka mbetur në kujtes këtu e më shumë se 40 vjet më parë. Mjeku buzëqeshi me vete. Aty u kujtua mëngjesi kur aparati poshtë kishte mbërritur. Kjo kishte ndodhur 2 muaj më parë. Aparati kishte mbërritur gjatë natës dhe në mëngjes asnjëri s'dinte akoma asgjë për të. Pastaj, dal nga dal, aty nga treka, në fillim mjekët, pastaj infermierët, pastaj sanitarët dhe më në fund të sëmurët, e muarën vesh se aparati kishte mbërritur. Ai ishte atje. I ambalazhuar në arka dhe i mbështjell me kujdes me izolant special. Megjithatë, të gjithë e dinin se ai rrezatonte vazhdimisht rreze. Atë ditë dhe ditët e tjera që erdhën më vonë, ai këndi oborit filloi të braktisej. Askush nuk kalonte andej. Ndërkaq, inxhinierët po paisnin me shpejtësi dhomat e veshura me plumb. Banesën ku do të futej, s'do të dilte më mysafiri shumë pritur, por vdekje prurës. Qysh tani, lista e njerëzve që do të fillonin seancat e rrezeve ishte e gjatë. Gra, burra, punëtor, fëmijë, vajza, ministra, pensionist, shofer, heronj të punës socialiste. Fshesaxhin, artist, ish partizan, shefa, zëvendës shefa, kryeqytetas, të ardhur nga rrethet, të ardhur nga zonat e largëta do t'uleshin përpara tij, të heshtur, të barabartë, duke pranuar shërbimin e tij të rrezikshëm. Për çdo që ka lexuar këto pak rreshta, qoftë dhe interpretuar në mënyrë letrare, por shumë rigoroze në informacionin shkencor, e ka kuptuar mirë që aparatura e kobaltoterapisë është e rrezikshme në çdo kohë. Dhe kjo anashkalohet nga një mjek me 6 vjet studime në mjeksi të përgjithshme dhe 3 vite specializim. Mirë, po të gjitha këto shkarkohen vetëm në kurrizin e pacientëve ose të vetë mjekëve kur kthehen pacient, sepse askush nuk ka imunitet nga asgjë. Ndaj duhet menduar si për vete ose për njeriu tënd të afërt. Dhe nuk mund t'i bësh një pacienti vetëm gjysmën e dozës me qëllim që të përfitosh sa para më shumë nga gjysma tjetër, me qëllim që të shkosh me pushime në një hotel me 5 yje dhe pishinë me ujë të ngrohtë. Skandali plasi dhe mjekët shkuan përpara trupës gjykuese, se duhet ndëshkuar për mëkatet e bëra. Por se çfarë do të ndodhë në seancat e mëpasshme, askush nuk e di. Se nuk është çudi që nga të akuzuar të na dalin heronj, e duhet të kërkojmë falje që u sollën keq me ta. Dhe duke e ditur se drejtësia në Shqipëri ka problemet e veta dhe një kriminal del i pafajshëm, për çdo mjek, duhet të ngritur thirrja: mos keni frikë drejtësinë, por Perëndin. Se drejtësia të fal, por Perëndia jo, për ta përmbyllur. Ndërsa mjekësia në Shqipëri përballet me këto sfida të mëdha, është e qartë se kërkojnë reforma të thella dhe të qëndrueshme për të përmirësuar situatën. Kjo përfshin rritjen e financimeve, përmirësimin e kushteve të punës për personelin mjekësor, modernizimin e infrastrukturës dhe një luftë të pakompromisë ndaj korrupsionit. Vetëm përmes këtyre masave mund të arrihet një sistem shëndetësor që i shërben me dinjitet dhe efikasitet të gjithë qytetarëve. Ashtu, në heshtjet barabartë, siç ka shkruar Kadare në romanin e tij.